Çka je tu fol, be? A di me fol si kosovarët? Nuk di shumë. Po Nuk di shumë, din pak. Po. Ki msu prej It's My Home, tu kqyr po. Babën. Cila ka qenë fjalia ma shpesh që ja kemi thonë Pupës në It's My Home? Pupa, kujdes mikrofonin. Pupa, kujdes mikrofonin. E, a të kujtohet babi kur e ka pas atë aksidentin këtu te... Po. Kur i mshoj xhamit me kry? Po kesh a? Mos kesh se goxha rëndë e ka pas punën. Janë sfida ato të cilat kalohen. E pa të u busullën, shumë... Po, është e vërtet, po falë mbështetjes tuj, Mbështetjes, po tash na, na jemi të obligun të jo. që organizojmë atë emision, po ka qenë shumë interesant se mrena natës atëherë ka ndodhë dy herë. Po, sepse... Një herë i mshoi Arba fort, po ti e bone goditjen fatale. Po ajo ndodhi për shembull, se ka ndodhur në sezonin e parë, mos gaboj që ka qenë. Në sezonin e parë ka ndodhur disa herë, po ma s'shumti i ka ndodhur Kreshnikit. Po, ndodhi dhe Tash më vjen me qesh, masi kanë kalu, po me të vërtetë janë situata. Ka ndodhur në Big Brother në Shqipëri, po, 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 që po. shkovi Rozana i, i ra xhamit. Ndodhin, janë sene të cilat humbin kontrollin, humbin vetëdijen. Janë të izoluar. Ato banorë të cilët marrin pjesë në një reality show të tillë, ka ndodhur mund janë të izoluar dhe e kanë të pa.